Në gjuhën shqipe, Vespa do të thotë grerës dhe është pikërisht si grerës për komoditetin që të ofron në udhëtime. Sa po shikon këta motor tradicional italian, mendja të shkon në sheshet ikonike të botës, yjet e kinematografisë, muzikës apo politikanë të apasionuar pas tyre. Sokol Muratej prej shumë vitesh punon si inxhinier mekanik, e në duar i kanë kaluar me mira mjete motorike, por ishte Vespa, motori tipik italian, që ja mori zemrën. 7 vite më parë, u shty nga shokët e tij për të marrë Vespën e parë, e sot, pjesë të koleksionit, ka arritur që të bëj 17 të tilla. Synimet për të ardhmen është që t'i shtoj edhe më tepër. Menum, hajt marim një, nga një u bën dy, nga dy pes, nga pes dhjet, pes mdhjet, shtat mdhjet, kështu. Kemi fillu me këto Vespat e vjetra si fillim. Vespën e parë i bie, kam ble në Fushkruj. Nu bëm, si them edhe pak si manjak, mas Vespave të vjetra. Deri në këto momente, motorët i ka përdorur për vete, por kërkesat e shumta të njerëzve e shtyn që të vendos që disa prej tyre t'i jap me qira. Neve të shi kemi hap dhe një faqe që japim Vespa me qira. Më e vjetra është ajo që ka dhe një pusht i provizuar dhe një helmet që kanë qenë motorat e postës shqiptare mas luftës dytë botërore si bis kur është bërë posta, me sa me kur. Kjo është krenaria ime, si që shikoni. Motori më i shtrenjtë që kam, është Lambretta, hyke është familje Vespave, nuk është Vespa, hyke familje të Vespave. Vespa më e vjetër që ai ka në pronësi është krijuar para 69 vitesh, por më e dashura për të është blerja e parë, të cilën tashmë ja ka trashëguar të birit. Kjo është PX, 150 kubik, kjo është motori parë cilin nga mbo, është i njëti vit datë lindje me timen, 78, kështu që e kam, edhe këte kam, kjo është dëshuria parë, si thonë. Unë me këte kusë kam qenë Kosovë, Malzi, Shqiprinë, gjithë, skaj. Për të pasur këtë numër të lartë motorësh në pronësi, 45 vjeçarit i është dashur të shpenzoj shumë, e për këtë nuk është fare i penduar.